Ky është Samsung Galaxy S21 Ultra 5G. Kjo është një video tutorial me hapat që ne duhet ndjekim në momentin që ne duam ta rikthejmë telefonin e vjetër në gjendjen e fabrikës, pra t'i fshijmë gjitha që kemi në telefon. Ky është telefoni i ri S22 Ultra dhe ne I kemi kaluar gjithë informacionet nga S21 e S22. Fillimisht duhet shkojmë tek accounts, manage accounts. Unë I kam heqë, kam bërë remove profilet këtu, por zakonisht te telefoni ju keni Google accountin I cili shërben për të shkarkuar gjërat nga Play Store, por keni edhe Samsung account. Këto të dyja janë më të rëndësishmet, accountet më të rëndësishëm të një telefoni, sidomos tek Samsungu, dhe përpara se ta formatojmë telefonin, ta rikthejmë gjendjen e fabrikës, duhet të bëjmë remove Samsung accountin që ne kemi këtë telefoni dhe Google accountin. Hapi tjetër pasi kemi hequr accountin nga telefoni është që duhet shkojmë poshtë tek General Management, të shkojmë reset dhe Factory Data Reset. Kjo është tabela finale para se të shtypim reset dhe këtu telefoni ju lemron nëse ju keni harruar ndonjë account pa heq. Të shtypim reset, delete all dhe telefoni do fiket dhe në momentin që do ndizet, telefoni është kthyer në gjendjen e fabrikës. Telefoni sapo u ndez dhe këtu ne jemi në menun fillestare fare që mund të përzgjedhim gjuhën dhe të vazhdojmë next dhe në momentin që telefoni do hapet, ne nuk kemi asgjë dhe telefoni do jetë I fshirë. Faleminderit.